Qetësi të ne, qa bon? Ka shkëngroh klima ande? Po, jo, këtu mirë është Barcelonë, isha nja 3 ditë atje në Andorra. Atje është borë. Qa bonit? Asja, bro, chillin po rri, po. Bajnë që Pa ashtu, stërviti, bro. pa ashtu mbledh ato mandarinat. Bra, Je, më ngjina, vlla. Mirë e bona. Po pres me marr pak leje që atje, vlla, me... është bërë çdo gjë se ne andej si dim këto gjëra, sidomos ne që kemi qenë që moshë të re izoluar. Duhet me marrë leje me bë çati, pastaj me i vënë një bojë shtëpisë. Vesh një pleqerine, bro, qa me thënë, vlla? Ti i ke prindri? Po, shishe zotit. Po, i kam, po, unë i kam Tiranë për në qendër. Mashallah, të lumë. Plagu edhe plagu im ka i tokë atje merret kështu. Ma pula, gjona, plet. Është fiksi magjisë, është gjyqtar. Edhe i ma aty ka të shka. Tirana të lodhë, vllai, kur jenë atë moshë do të nesh në natyrë. Se Tirana të lodhë, kafe, kafe, katë. U i të ma... Me ty? Ha? Të ka zënë? Gripi? Po. Por, tani më ka liru, isha 3-4 ditë prap. Për Zëni qa ja është, para vlla, vitit. ndihem komplet i farë, vlla. Futi vetëm çajra, çaj mjalt, limon. Isha dhe në spital, bro. Ka të shka në spital, vlla, vetëm çaj, limon, futja. Ua, më vajtën rrahjet e dhëmrët, vlla, me, Rrahjet e zemrës në legjend. o, për zotin, bro. Më ranë rrahjet e zemrës të 30 e sa, vlla. Isha kështu monoton, bro, isha vetëm nivel. S'kisha rrahje fare. Të pas ka ikë edhe ty zoni. Edhe mu majti 10 ditë zoni, 15 ditë, me zor flitshëm. A e bëjmë në i lojë. Shumë top sot, vlla. Pa kështu është, por jep top, jep mirë, kështu është. Par duke pirë kafe me veten time, i vajtat e 2400 veta, vlla. Duke fol anglisht të zo. Po ti ke audiencën vëllazër, ti veç rriqen në punë tate se vje audienca. Veç mos u përzi me llumin. Më mori mbrëm një llum mua, vlla. Filloi të fosht, provoi me më fut në problemet e tija, i thash, vlla, të lutem, please, bro. Ma bo Allah, thuj edhe hik, o stela. Vlla, për zotin kam bërë, ja, Allah, halal, të lutem, i thash. Kush të vi me të bo si i fort, thuj, je më i forti, ma bo Allah, ik në punë tate. Ik se nuk zgjidh gjë këtu, vëllai. Morina, faleminderit, vlla. Hajta mundim pak Olsin, re, po është bërë një çik i fuqishëm këto ditë. Wait man, ja ta bëjmë një lojë me Gucci edhe Po, po i thërret direkt me emër. Ja, më shkujti njëri se ka që hy në këtë orar, hy me galen, ma ta bëjmë një lojë. E më shkujti thot po të kërkojmë. Thash ta Në bëjmë. çfarë farë ore janë nisti, Olsi? Ku këtu? Po. Po kështu e ja tani flet gjumë çuni, hy një orë, pastaj hy në darkë kur flet çuni prap, se kur i kam to kështu në përkom si do të. Rritë në? Rri deri në orën 1 2. Free skill, man. Qa ke bëmë? Azja, baki. Loki, mirë me Loki, ja. Kapi një ankth, Ols, I swear to you, bro. Nuk e di qa ishte, re. Se ku po vjen kjo si koronavirus, re. Dhe çajra, pi çajra. Po ku pi Tim Gucci, psikologji Gucci s'pi maksimum. pisliqe, vllai. S'pi Gucci pisliqe. Gucci është rrit mes pisliqeve, vllai, Londra e di si është. Po s'pi Gucci, Gucci është tip sportiv, vllai, po sport. Provova sot me djersit pak me e heq gripin, vlla. Me di qa fillova me i thënë njerëzve sot. Kur ziheshëm këtu që bëhesha me nerva, Kur më zuri gripi, vëlla, vetëm shesha. Kur zihesham që bëhesha me nerva hols, më kapesha me 100 veta ditë për ditë, vëlla, s'dihesh me çil shahesham. Më ata provova të bëja pak ushtrimet e vjetra që bëja në rutinën. A kupton rutinën se kur fillon e merr seriozisht ke një farë lloj rutinë burgën. Po s'bëhet. Po vëlla, nuk bëja dot çerekun e sa bëja para një viti, vëlla. Po do frymë, valla stërvitja, edhe unë Guço kam bo shumë stërvitje, kam bo, unë më shumë s'kam bo kur shtangë e kështu gjona, shako, po vetëm hekër tek, vetëm kështu ushtrime me trupin, a kupton? Kur s'kam bo kështu shtangë, edhe tani kur bëj, do të paktën një muaj e gjysë, dy muaj që të vi fryma, të vi të hapet, ajo, a kupton? Po është mirë këtu, e di qa, ushqimet që janë këtej, vëlla. Aty s'ka, po unë këtu haj Si shqip, po, vëlla. them, Unë këtu i ushqimet shumicat i marr nga Shqipëria. Sa zogj porosit. Porosis gjona kështu i marr nga Shqipëria. Ah, aman. Sa, Po porosis varet në muj. Po s'haj po shumë sa, kështu. sa të zgjasin. Po jo, orë, po unë janë dy javë për shumë, sjell ushqime. Marr gjonat Këto janë kryesore. Se më shumë, do me thonë, gatunuese janë shtëpia, për s'haj, ato Po jashtë. sa, unë gatuaj vetë, Olz. Nuk më pëlqejnë ato jashtë. Edhe unë gatuj, bëj ndaj tavë, ndaj gjë, kështu çfarë di unë. O, qenë ke mirë me tavë, me oriz. Po tavë me kështu, me patate, me gjona. Bëj më për. Je, me patate është e lehtë, vlla, po problemi është orizi nuk po e kapim dot. Edhe orizin e bërë, përse është ai gjë. Kam mësuar me bë orizin mirë, s'to, po. Sikur nuk e di, man. A bo gjizë, thot njoni, orë s'di me bo gjizë. Burani, u qa Çunat bënin çunat kosër. Kur vinte ndonjë çun që dinte me bë kosër, kanë qenë çunat e Shkodrës. Çunat e Shkodrës vëlla nuk mbaheshin me bë. Edhe papi nga Firi ka qenë rob, njish për me Po bë ka çuna kosër. sa dush që din me gatuar. Bua, mbaj mend kur gatuanin fasule, tha, mad. Qa s'bova do. Pastiqe, si s'di me bo pastiqe. Pastiqe jam njësh për të bo pastiqe. Di me i bo. A di me bo pastiqe? O, si djalë mirë, bro, për zotin, mashallah. O Guxho, të përqafoj. Bra njerë me nerva unë në Londër kisha sa probleme. Rë, për zotin, kështu që ishe keni live, unë ka folë në privat, rë. Zoti të ruajt, Olsi. Rri i qetë. Ika Guxho të përqafoj, inshallah Zoti t'i lehtësoft gjithë këqijat. Të ruajt Zoti. Amin, amin, gjithashtu. Ciao. Ciao.